Nesër në gazetën Kosova sot mund të lexoni: A ka nisur provokimet e hapura kundër shtetit të Kosovës, lista sërbska, ku kryetari i saj Goran Rakić takohet me parti ruse dhe flet kundër Kosovës. Si mund të funksionojmë si shtet kur institucionet më kryesore të shtetit, gjykata dhe administrata, shkelin të drejtat e njeriut me të dyja këmbët? Pse drejtësia i trembet kaq shumë politikës? Pse drejtësia po funksionon si një sistem piramidal me korrupsion e krim të organizuar dhe të dirigjuar nga mafio oligarkia? Lexojini të vërtetën në gazetën nr. 1 në Republikën e Kosovës të përditshme, Kosova Sot.